Tash në mënyrë të kombinuar, se ju sado që keni qenë këshilltar profesional pranë presidentit Fatmir Sejdiu, ai ka qenë njëri ndër strumbullarët kryesor të atij koalicioni, të Mirë, po vendimeve nuk bën me qeveritare. Supozu, nuk është mirë me supozu që vendimarrësi gjithmonë i dëgjon këshilltarët. Këto ata keni parasysh. Megjithatë, un po e them sepse zakonisht kush është në qeveri i merr vendimet. Presidenti apo presidentja në këtë rast nuk është që kanë kompetenca jashtëzakonisht të mëdha, edhe pse në politikën e jashtme deri dikun po. Për shembull, në çështjet e ekonomisë është çështje ekskluzive e qeverisë. Dhe si e tillë unë mendoj që përgjegjësia duhet vërtet të jetë individuale, nëse ka individ që bëjnë gabime, atëherë unë besoj që qytetarët me votën e tyre i ndëshkojnë. Nëse ka ata tillë që korruptohen, dihet ku e kanë vendin. Sepse desa dal tek kjo, tek çështja jo vetëm individuale e përgjegjësisë së mundshme nesër, për faktin se ju jeni edhe pjesë e LDK-s, deputete e LDK-s, pas përfundimit studimeve në Prishtinë, Departamenti i Shtetit të SHBA-ve, ju të SHBA-ve, juve ju ofroi një bursë dhe vazhduat studimet e magjistraturës në Universitetin e Pittsburghut, në SHBA. Tashi, këta të jashtmit korrupsion s'lejojnë veç me lobu, lobojnë. Okej, s'po bisedojmë se si ke shku atje, pastaj në Këshill të Evropës edhe për plot përvoja tjera. Po ti citoj këto, për shkak se thot një fjalë, sa herë ka furtun, secili njeri vepron në bazë të natyrës së tij që ka. Disa shtangën, disa ikun, disa fshihen, e disa i hapin krahët edhe ballafaqohen si shqiponjë me furtunën. Pas presidencës ju keni ardhur pikërisht në LDK pas një furtune. Në këtë furtunë si u gjendet ju? E keni fjalën për cilën Jo vetëm për furtunë? karrikat, e kam fjalën edhe për më vonë, se pati përplasje ose një farë lloj hatër Ky mbetje është në mes të vlerësimi juaj, Sejdiut po, është dhe krejt normale dhe ne dy Isa mundemi mu Mustafës. i dhru pak sonte me pas ndoj hatër mbetje, çka nuk e besoj, po është e mundur. Hatër mbetja asesi nuk mundet mu konsideru përçarje, unë mendoj që edhe ato janë te i kalu, ashtu siç kemi thënë shumë herë. Po nuk, asesi nuk do ta quaja furtun, përkundrazi, LDK-ja po forcohet çdo ditë edhe po forcohet me njerëz të rinj. Në secilën degë kemi qindra të rinj që po i bashkohen L D K-s, edhe unë një herë vërtet e shfrytëzoj rastin këtu të them që thjesht duke u bazuar në përvojën time profesionale që ky është vendi ku vizioni për Kosovën e zhvilluar çohet përpara, i keni kuadrat më të fortë dhe më të përgatitur profesionalisht janë pikërisht aty, dhe ju besoj që e vreni edhe nga mediat që ne si të ri kemi hapësirë të flasim në emër të L D K-s në fushat në cilat jemi të specializuar. Kështu që nuk është që ka pas ndonjë furtunë të madhe, mospajtimet ndodhin vetëm në parti që kanë demokraci të brendshme, sepse në ato parti që nuk ka mospajtime, dijeni që dikush po ja u mbyll gojën edhe s'po i lën me fol. Okej, Kështu mirë. që Nuk duhet t'ju ndërpres, po kishte edhe karrike, kishte edhe vuvuzela. Më Unë nuk vonë, kam por qenë aty, po nuk kam qenë aty, e kam fjalën në rastin e karrikeve, kam qenë, siç e thash, në rol profesional në presidencë në atë kohë edhe atë rol e kam kry deri në momentin kur jam zgjedhë si deputete. Po me ju ik furtunave nuk ju kam ik asnjëherë, nuk është në karakterin tim. As nuk do t'ju ike as në të ardhmen. Si shqiponi mes furtunës, mirë. Absolutisht. A do të kalojmë një pjesë tjetër? Kur jemi këtu te parlamenti, është interesant, nga parlamenti ynë akoma, pothuajse 13 apo 12 vjet që kemi parlament në 4 legjislatura. 4 legjislatura, 12 vjet, s'ka dalë ndonjë çift. Sa bukur do të ishte me dalë një çift nga parti të ndryshme. Në fakt nuk është e vërtet kjo që po thoni. Kemi një ish deputet të partisë Ora që tani është në LDK, kryetari i degës L D K-s Pejës, ka qenë deputet dhe bashkëshortja e tij po ashtu deputete një partie tjetër, partisë së Turqve në Kosovë, Partia Demokratike Turke, nuk e di emrin e sakt, po do me thënë parlamenti veç P e D ka K-s një nuk ja çift. paske marrë, Aleancës nuk ja As paske nuk ja marrë, marrim, as nuk ja Vetëvendosjes marrim. nuk ja paske marrë. Jo, jo. Nëse ndodh ndonjë rast i ri, na i sillni këtu, na i kunorëzojmë me këtë auditorium kështu fantastik. Ju informojmë. Unë do t'ja punoj fustanin, e shfrytëzoj rastin, nëse ndodhin, do t'ishte shumë e bukur me ndodh. Çiftit fustanin. Po. E rrobat kush? A kemi dikush që Komplet, merret me... të Ka, dy komplet, i vesh çiftin. Shumë mirë, ma vonë do të flasim për këtë. Nxitje shumë e mirë tash. Keni mi po ata shumë parlament, mas kësaj oferte kaq të mirë. Korabi me qenë shumë e Korabi bukur tha, me ndodh. Unë e kjo kënoj ndarsëm, kështu që... Që ata e Ju të dy siguroj. kënoni, po kjo bukur. Hec. Oh. Po s'muj me ngu. Ka ke llafi diçka një darsëm në parlament diçka deputet të martu? Dikush tha fustanin, dikush tha me knu, na shkojmë ju kthejmë darsëm. Në darsëm, Po, tani, pra tani. Çka bën ti? Hiç, që është kom... Qysh ka leo, he? Po, ndalë, që më ka ndodhë pra. Çka ndodhi? Au, si që më shku në shpi, a pëdin? Po. Tu i në shpi, unë tu i në gjithë ata tu zdirë. Kush? Hajnat. Po s'baj gare. Pa. Ku më? Shpi tem ishin hi. Edhe? Thash, ku jeni djem Shabani që, vallaj? Than, qysh bes pa djem marre? Thash, pse be burrë? Thash, Hajnat. shka po? Tha, qysh bes të marre? Tha, bili bili 10 tesh, tha, sen zgjesëm, thash, po falën, edhe tha, a, pa djek që shko. Ha, gjena e zotit. Edhe çka bën? Gjyna, gjyna. Kur gjynaj, mu dhim një i ri, një deputus, Çka i bjen kjo? si që ba praktika, ti që hi Ah, për po, ah, për të parë, po. Po, mu dhim, farë. He. Unë e, sa i thash, a ke vjedhë, e tha, kur se ja kum nis. Edhe? Thash, ja thash, ja 12 euro, thash, gjyna, dhe më të nis, Sa, ja, është vërtet, ja, po. Ma me vjedhë. Dëm. Po ti djalë. Shumë mirë si s'kan vjedh kushë, po kanë mujt me ta gjetë gruan, bani tëndelinin. Ta kishin shashtris, e të merrojnë hajnat. Ku, ku? E të merrojnë, nga mu. Ku, ku Trendelina? E, o ti, ço Ku, ku, po shkoj, po qyre, ku, ku, pas, a unë ba Ja, ja, për promo konë të unë, po ti të net mëse lek kështu vetë. E s'ko. Po, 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 ko. Po, more? Një, një herë ndodh. E mirë, ti më- ti më pështove, thash, Ja, më, kishe... jo, më për sa jem na shok, mos baj garën Mirë ngam. shumë. Ti ti rrishtu në pi legjitimojshta. Ta, Pi kontrolloj po. okej. Naim Abazi, Po ju s'keni të drejtë futeni në kem emision. të kështu. drejtë që habitesh. Edhe pse edhe pse nga përvoja juaj një ditë ja u kanë pas mbyllur edhe derën në parlament, ë? Këta mujnë me hiku dojnë kështu kur ju ipet Nuk urdhni. na kanë mbyll gjithëve, po Naim Abazi akuzohesh për trafikim të këngëtarëve nga Maqedonia pa dogon. Po. Akuzohesh për tentim lajthitje deputetës. Komandant, Po, komandant, s'kam fal, Urdhno. përshkruj tentim leblebitje, se ma fol Nikola shumë. A në shkruaj bro. Kështu që të lutna dokumentin val, zoj dokumentacionin. kush t'ka qu Bajram Rexhepi, a? Nuk e di kush ka çu të kallzoj më vonë, më jep dokumentin lutna. Kur të më kallzoj ta japi Naimin, dokumentin. Naimin e ki. A ka imunitet e, deputetja? Ka vëlla. Ka nisë me dëpsu, po mirë, mirë. Mirë, ani, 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 ani. Po, Imuniteti është sikur të shijat, shkon të orë, ti thonë, a din? Po, po, qashtu, që. Po. Ma, po, ma s'pora djalin, Naim? ma identifikoj kështu. Dokumentin lutna. Unë nuk kam letër njoftim, a bën Naim ty të pesë të cilë sa në orë 9 që s'mush më çoj mirin. O bo. Ja Në lash rregull. dokumentin. Edhe ta pi longin që habitesh. Je. Shka po më shko zhak, bre, ti Bëra djalë, pak bre, më ti e si të edukum, musafir kështu nuk priten. Lingi, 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 dokumentin. Musafir. Shkruje që aty ti t'ja lash. Korab Shaqiri. Korab Shaqiri. Shaqiri, po. Po. Çka ki ti Shaqir Sarpatikun? Doj. Doj, mirë. Datlindja, komandant? Datlindja 17.3.1983. O, jo, jo, t'jaj fush Kosovë. Ani? E Korabit. Ah, Korabit! Korabit s'ka hiç se u lind para kohe. Ah, Po, valla. Shkruja, shkruja dy jo para Shëngjeshit, hajde. Jo, pra shëgjit. Po. Hë, komandant. He. Për shkruj natën e shmorkit. Hajde, Edhe që shkruj. dalin Po, pushtetit. s'merret vesh, Pa, s'myrë be. mi qashtu. Shumë mirë, nga brej, o ti, o ti hajvan, nga veç pak. U, çfarë shtinet po hajde, se ose s'ka bim. Ngam. Fal. Nga veç pak. Banu më kulturë bak, fol sikur këta Shqipërisë, ke pa polici Shqipërisë, mbi emrin, emrin, lengi, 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 adem, po t'ja rrasim gjatë kënaq. Po, Ç'kemi emi mi Po, mi, qashtu, mi, po. Okej. Ë, U, të po hajde, ha. Adelina Tahiri, krr. Adelina Tahiri, komandant, gjatësia. Gjatësia ta mën hile. Të mënjine. Po. Mosha, komandant, Mosha më të mirën kohë. më të mirën kohë. Po. Seksi, I mirë. Ka po? qysh be, qysh be shka po ti vetë më thu fal si të Shqipnis, edhe nuk merr vesh, aj, fush kruj. E pa çka po vjet, po fal. Po gjinia, thash. A, gjinia! Ha, Po. dreqi thonë se nuk jam të po krejt, po jam i bindun që... Uhu, u. Shkruje femën, hajt, no, shkruje. Dhe del çka del. Çka po më që o femën, a? Po dyshon. Policia nuk mund e vetëm, po dyshoj. Unë dyshoj që është femën. A ti dyshon, komandant, edhe unë dyshova që o femën, vish, mm, a ti thash ta tham. Po, Ja, okej, ma shkruje, përshkruj. shkruje, Do shkruje. thotë përshkruj femën. Komsia, komsia Komsia. është vajza është shqiptare e Maqedonisë. Ku, ku? Po. Ha. Ku, ku? Per ty çka bo? A shqiptare Maqedonisë? Po. A në gjetunën? Po. Nuk e gjë more. Që bre komandant që po të tham. E. Veç më së mbarë që ndorë që ketuna, a di? Pse? Se i verdh kam ju duk. pse, I po, verdh kam ju pse, duk. po, Qysh po, më po. pse? E. Pa di për shkon boni. Çka të boni? Ti pe din komandant në rrogat e vogla. Po. Policia na privata. Po, qa ashtu është? Se këta të shtetit po kanë po kanë armë, po kanë qenë, na s'kem. Po. Ti din Bangladesh na dhan dë buba të vogël, Është e një na vërtet, dhan. është e Kanë vërtet. le mirë, ama mirë le shau se ai. Po, e s'ka bo? Në kufin me Maqedoni. Po. Unë tak, tuna të rap. Hini. Hini, po, e kontrollova, e çdoganova, e çdoganova, e çkontrollova, krejt atë mirë, bam bum, edhe po heca, din? Ha. Edhe to man të të këshyrë, po, ja kish nis pa lun me boba, din? Beton, po. Tash aty ka qef. Edhe? Aty këtu këngëtar sene, po nuk di kur e kum kthy, kry ti kish hi bubi të rre. E rreke bubin. Vip, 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 Pas, shko vaj. që e ka. O ti! O ti hajvan bre! Aja tuna për re vetën e boni cop, le bubin ton. Edhe, S'ka më.